performancing dhe hapsirën, sepse ne kemi faktën që në muajnë të torë të vitit 2020, që po zbatojnë një projekt që ka lidhje me, është deri diku investigim në lidhje me sigurinë ushqimore, më pas po dalë të raporti i kontrolit lashtit. Dhe kemi analizuar produkte ushqimore, ato kryesisht të shpore, si që janë buka, salamet, produktet dhe nënproduktet e gjumshtit, dhe së fundmi ka qenë ai i akullorëve, sigurisht kemi edhe të tjera për të publikuar gjatë muajit të gusht, të cilat rezultojnë me problematika nga më të ndryshme, që të ngarkesat mikrobiale, që të përbërësit të ndryshme të përbërëja të ndryshme të bakterve, që të qështjet e mungesës i gjurmoshmërisë apo e kontrolit të millrave të ndryshme. Ka një debat të madhë në lidhe me proteinin e bukës, nëse duhet jetë, duhet rezultoj, dhe në fakt nuk kemi as bazë ligjore, për të nëse në bukë duhet rezultoj proteina në lëmë të thatë ku analizohet aq sa ka qenë në miell apo jo. Pra kemi pasur një sër, kemi investiguar vlerat kimike, nëse janë si që janë deklaruar në etiketë, pesticide, pastaj perimet për ngarkesat në pesticide, dhe në thuajse në çdo produkt, mosër të natyrave të ndryshme që kemi marrë kanë rezultuar me probleme. Ngarkesa nga më të ndryshme të cilat sigurisht përbojnë një rrezik për konsumatorin, dhe i fundit, ndoshta edhe më alarmanti edhe ose më i bujshmi edhe për shkak situatës dhe të stinës ka qenë ai i akullorit. Do të ndalemi pak këtu te kjo e fundit, sepse akullori është një nga produktet që konsumohet më së shumti gjatë verës, një nga produktet më të konsumuara. Edhe për shkak të temperaturave shumë të larta të kësaj vere, jam e bindur që ka pasur një konsum edhe më të lartë të saj. Çfarë është, cilat kanë qenë gjetjet për sa i përket këtij produkti, sigurisë ushqimore për këtë produkt? Sigurisht ndër më konsumuarit dhe fatkeqësisht në situatën ku gjendemi ne, konsumatorët më të dhaj janë fëmijët, të cilët herë nëpërmjet praninë e prindërve, po herë edhe pa ata, sigurisht në asnjë rast nuk janë të mbrojtur, sepse është e pamundur që ne të mbrohemi vetë, nëse nuk dinë gjë. Dhe pra target grupi më i rrezikuar në këtë rast janë fëmijët, moshat e vogla kryesisht, por padyshim edhe ne të rritur. Atë ne kemi shkuar në 5 pika kryesore të Tiranës, ose që konsiderohet pak me ato që kanë fluksin më të madh të shitjeve. Flasim gjithmonë për akullore të hapura, pra ato që pihen me kaushë, me tasa apo me kilogram. Dhe kemi marrë 5 mostra të ndryshme, sepse në fakt sipas siç kemi punuar deri tani edhe me projektin, për çdo natyrë produkti që ne kemi analizuar kemi marrë nga 5 mostra. Mostra emra të ndryshëm, vende të ndryshme e tjera. Dhe të 5 mostrat i kemi analizuar një laborator të akredituar në Tiranë për enterobakterin dhe stafilokokën. Ndryshe nga gama e produkteve tjera që kemi analizuar, për shembull nëse kemi marrë 5 mostrat një X produkti dhe 2 apo 3 ose 1 kanë rezultuar me probleme, fatkeqësisht akullore të 5 mosha kanë rezultuar me probleme. Me ngarkesë të lartë stafilokokë dhe me ngarkesë të lartë të enterobakterëve. Kështu që ky ka qenë problemi më i madh. Ka një shpjegim pse vjen kjo, për ta sqaruar për publikun edhe për ta